Përshëndetje shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të Orës 8 në televizionin e Kosovës. Sipas rezultateve preliminare, kandidati lëvizjes vetëvendosje Shpejtim Bulliqi ka fituar zgjedhjet për kryetar të PDUJEV-s me 51.64% të votave. Ndërsa zgjedhjet në Mitrovicë të Veriut i ka fituar kandidati listës serbe me 89.86% të votave. Sipas kryetares së KQZ-s Valdete Daka, në PDUJEV të Drejtën e Votës e kanë shfrytzuar 40.51% e votuesve, ndërsa në Mitrovicën e Veriut kanë dalë 39.14% e votuesve. Shpejtim Bulliqi, lëvizja vetëvendosje, ka 51.64% të votave të numruara. Nexhmir Udari, Lidhja Demokratike e Kosovës LDK, ka 35.97% të votave. Dhe Naim Fetahu, Partia Demokratike e Kosovës PDK, ka 12.40% të votave të nëmruara. Edhe njëherë përsëris që këto janë rezultatet preliminare, pa votat me kusht dhe votat nga jashtë Kosovës. Sa i përket Mitrovicës së Veriut, kemi këto rezultate. Lista Srpska dhe kandidati Milan Radojević ka 89.86% të votave të numruara. Kandidati Erden Atiç nga Lëvizja Vetëvendosje ka 3.68%. Florent Azemi, Partia Demokratike e Kosovës ka 3.54% të votave dhe kandidati i pavarur Dušan Milinović ka 2.92% të votave. Këto janë pra rezultatet preliminare nga votat e numruara në vend votime, ndërsa gjatë ditës së nesërme do të kemi rezultatet edhe për votat me kusht dhe ato me post, natyrisht që në kohë reale do të njoftojmë për të gjitha ndryshimet. Pas shpalljes rezultateve preliminare nga KQZ para simpatizantëve dhe qytetarëve të mbledhur në qendër të PDUJEV-s, ka ndalë kreu lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti dhe kandidati kësaj partie për të parin e komunës, Shpejtim Bulliqi. Kurti ka thënë në PDUJEV se këto nuk kanë qenë vetëm zgjedhje, por referendum. Do të ndjekim prononcimin e tij. Kjo nuk është zgjedhje, sepse kjo nuk është vetëm zgjedhje. Kjo që ka ndodhur sonte është referendum. Dhe jo vetëm sonte, por edhe në të ardhmen, në Kosovë do të ketë referendume, do të ketë më shumë se zgjedhje atëherë kur mbahen votime. Do të ketë referendum, sepse populli është përcaktuar për vetëvendosjen. Atë që ka e bëjnë qytetarët kur votojnë, është që e legjitimojnë përcaktimin e tyre. Ata po e legjitimojnë lëvizjen për të cilën ka kohë që tashmë janë përcaktuar. Ju jeni ata të cilët qytetarë vo hap dyrët e komunës, dyrët e pushtetit lokal, dhe nga këtu ju betohem që dera ime për herë do t'jetë hapur për ju. Sepse pushteti lokal është i juaj. Ky pushtet do të kujteset dhe do të plotësojë gjitha kërkesat e nevojat tuaja dhe do të jemi gjithmonë pranë jush. Përkundër sfidave dhe problemeve të cilat sigurisht do të paraqiten, por shpresoj shumë që bashkërisht do të jetonim, sepse ju jeni forca, ju jeni fuqia, ju jeni fitore e llapit dhe gollokut. Ministri i Punëve të Brendshme njëherë është ish kryetari i komunës së PDUJEV-s Agim Beliu ka pranuar humbjen e LDK-s në komunën e PDUJEV-s. Ne kemi humbur këto zgjedhje dhe ky është vendimi i sovranit, ka thënë Beliu. Ne kemi humbur këto zgjedhje dhe ky është vendimi i sovranit, sigurisht kur sovrani flet, ne të tjerët duhet të heshtim. Ne do t'i presim rezultatet definitive, sepse këtu ende janë preliminare, sepse është një numër i votave që janë me kusht dhe vota që vinë me post, dhe pastaj të shohim si do të veprojmë.
Pavarësisht situatës së rënduar pandemike, Llapianët presin ditë më të mira pas zgjedhjeve. Disa nga qytetarët e anketuar në Podujev besojnë se kryetari Atrum do të ketë në prioritet jetën e qytetarit. Do të ndjekim qëndrimin e qytetarëve pas i kanë votuar. Pas zgjedhjeve të jashtëzakonshme në Podujev, Llapianët presin ditë më të mira. Shumë qytetarë pas shfrytëzimit të së drejtës për votë ju drejtuan lokaleve në Podujev, nga ku u shprehën optimist për këto zgjedhje. Pa tjetër ne jemi kanë të bindur të dalim edhe për kundër rrethona që jemi, por natyrisht se Covidi po shifet që njerëzit janë të vendosur të dalin edhe dalja është në shifet masovikisht. Për këtyre zgjedhjeve presim siç thuhet një fjalë më të mira shumë sa i përket edhe punës, edhe angazhime, edhe përkushtime, sidomos realizimin edhe shumë projekte të cilat do të thotë në vazhdimsi janë të vry. Kom votuar në ora 9, me shoqë që më shkuën në Shabashal, kom votuar edhe... Që shkuaj procesi? Procesi ka shkuën mirë, mirë këna shkuën, mirë në regullë shkuën, besë që mirë ka më shkuën puna. Përveç ndryshimeve që presin në të mirë të komunës ku jetojnë, qytetarët thonë se aq sa pa nuk ka pasur parregullsi në procesin zgjedhor. Vesa dola prej vendimit, këtë në regullë, s'kish pas kalablak, mirë, këtë në regullë. Fas, shpresojmë, ma mirë, po vështirë. Ndo shta bëhet ma mirë, shpresojmë. Na votën e kemi japë, për me po ditë ma të mira. Pa presëm diçka në botë ma mirë, hajtë për... Ma mirë në botë, pesë mirë i si kërkush, ma mirë në botë, mirë, së botë, shna shkufshëm. Ndërko, organizatat që monitorojnë procesin zgjedhor, kanë vlerësuar se procesi ka shkuar qetë, pa ndonjë problem të theksuar, por pa respektim të masave anti-Covid. Edhe zgjedhjet në Mitrovicën e Veriut janë zhvilluar pa ndonjë incident të theksuar. Fitues ka dalë kandidati listës serbe Milan Radojevic, ndërsa me 3.68% të votave, apo e dyta në këtë komun, doli lëvizja vetëvendosje me kandidat Erden Atic. Ky fundit në një postim në Facebook ka falendëruar votuesit për besimin, dërsa ka thënë se bashkë do të punojnë për përmirësimin e gjendjes së shqiptarve dhe të gjithë qytetarve në veri. Dëndrojmë temë se dikate arsimit vazhdojnë të bëjthirje që personeli arsimor do të mos dalë në punë. Kryetari i kësaj sindikate Rahman Jasharaj ka thënë se bazuar në kalendarin e vitit shkollor, dita e hënë do të jetë pushim dedikuar festës së 28 nëntorit, kurse sa i përket deklaratës së kryeministrit Hoti se duhet të solidarizohemi me mantelbardhët, Jasharaj ka thënë se mësimdhënësit janë solidarizuar deri në shtator që të zhvillohet sa më mirë procesi mësimor. Ai ka thënë se sindikata që ai udhëheq nuk merret me institucionet, por të gjithë janë të obliguar që ta respektojnë statutin dhe vullnetin e mësimdhënësve. Të ndëruar të leshikusë, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve, ne ju falemdrojmë për vëmendjen tuaj, do të qemi sërish me informacionet më treja në edicionet e ardhshme. Miru pafshim.